Mbeti bllokuar në makinë, ky është 20 vjeçari që humbi jetën në Itali nga moti keq. Italia u godit nga një tjetër stuhishiu këtë fundjavë duke i kthyer sërish të rrugët në lumenj, por duke sjell edhe një humbje jete. Simone Farinelli është 20 vjeçari italian i cili humbi jetën mbrëmjen e së shtunës ku mbeti bllokuar brenda në makinën e tij mbuluar nga ujë. Simone dhe i vëllai ishin duke udhëtuar së bashku. Vëllai i tij 24 vjeçar me një Toyota Yaris kur papritur në rrugë vërshoi ujë. Vëllai i tij më i madh Andrea arriti të dilte nga makina ndërsa Simone jo. Gjithçka ndodhi vetëm brenda pak sekondash. Unë u hodha nga makina ndërsa ajo tashmë po shtyej nga uji, deklaroi Andrea në polici. Zona e Bolonjës dhe Emilia Romagna prej 24 orësh ndodhe në ujë për shkak të rreshjeve të dendura të shiut. Kujtojmë që kjo është hera e dytë brenda muajit tetor që në Itali jepet alarmi kuq për përmbytje.